Pranoi të kërcente me Mikelën, Ritvana thumbon Argjendin në një koment. Takimi I parë I Ritvanës ishte me Argjendin, menjëherë pas hyrjes, Ritvana shprehu pëlqimin ndaj tij. Takimi mes tyre shkoi shumë mirë dhe dukej sikur nisi një shkëndim. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por si duket, Argjendi është I preferuari edhe I vajzave të tjera, brenda dhe konkretisht ishte Mikela, ajo që gjithashtu shprehu pëlqim ndaj tij. Madje puntatën e kaluar, ajo e ftoi atë në takim. Kaq ka mjaftuar që fansat e Ritvanës të shpërthejnë në komente negative ndaj saj. Në një foto të fundit të postuar nga Ritvana, ajo shkruan: "Ndiq gjithçka që shpirtin ta gëzon", ndërkohë që Argjendi ia kthen shumë larg. Konkurrenti nuk ka preferuar të përgjigjet, por ajo që bie në sy janë komente të cilat kritikojnë Argjendin që pranoi të kërcente me Mikelën. Si duket, edhe Ritvana është ndjerë xheloze për veprimin e Argjendit. Prandaj, dhe ka mbajtur qëndrim të ftohtë ndaj tij. Na mbetet të presim dhe të shohim nëse do të ketë një vazhdimsi mes tyre apo jo. Thank you.